Mirë që jeni shikues të dashur, po takohemi edhe këtë të hënë, një javë e re, shpresojmë që të jetë shumë e mirë dhe e mbar për të gjithë ne. Do të janë fillim fare të falenderoj IBC Cosmetics dhe vazhdojmë pastaj rrjedhën e emisionit me storje dhe të ftuarit që kemi ftuar për ditën e sotme. E nisim emisionin me një storje ku do të njihemi me një fan të aktorit të madh Bekim Fehmiut. Është Edmondi Sufi nga qyteti i Gjakovës, i cili për vitet të tana ka mbledhur pothuajse të gjithë filmat e këtij aktori të pavdekshëm. Për më tepër e ndjekim storjen. E quajnë Helena, nuk është Helena e Trojës, por babai i saj jo rastësisht ia vuri këtë emër. Inspirim ishte filmi Odiseja, në të cilin rolin kryesor e luan aktori me famë botërore, Bekim Fehmiu. Edmondi Sufi nga Gjakova në vitin 2005 ishte vetëm 15 vjeç kur filloi të mbledhte filmat e Bekim Fehmiut. Kurreshtja për me po filmin Odises, e kom pas prej prindve që Bekim Fehmiu e lun rolin e Odises, edhe e kom ble atë film jashtë nëpërmjet tafrëmve që i kam, edhe në vitin 2005. Filmi i parë ishte seria Odiseja. Për 15 vite, ai arriti të mbledh pothuajse të gjitha filmat e tij. Nuk ka ditë që ka shkruar prej vitit 2005 deri tash që nuk e kam shkruar emrin Bekim Fehmiu në internet. Domthonë për çdo risi, hulumtim, me gjetë filma, me gjetë kudo që gjendën me ble, i kum ble. Tash jam edhe në përfundim të koleksionit të ri, domethënë ky ka më ndryshu, ka më bo me 50 DVD-a, se jam në hulumtim edhe 2 filmave të Bekimit të fundit. Domthonë edhe ata dy janë për më gjetë, jam kontakte në Itali me një mik timin italian, që me gjetë edhe ata 2 filma ti të fundit. Përveç asaj, ai ka titruar rreth 80% të këtyre filmave. Sipas Edmondit, nuk ishte edhe aq lehtë që t'i siguronte këto libra, sepse disa prej tyre i solli ai i pari në Kosovë. Disa filma ndoshta nuk ka qenë edhe aq vështirë me gjetë, tash forma e re e internetit, ku ta diune, dhe produksionet e reja i kanë plasu DVD-t në shitje të filmave të Bekimit, dhe po disa filma ka qenë pak e vështirë me gjetë. Për shembull, unë jam njeriu i parë që e kam sjell filmin Zëri, La Voce, që është filmi ku Bekim Fehmiu e lun rolin e Nikol Bojaxhut, babait Nën Terezës. Ai ka thënë se gjithashtu është në përfundim të librit që e ka përgatitur për aktorin Bekim Fehmiu. Kam fillu diku në vitin 2017 me shkruar atë libër, tash jam në përfundim të shkrimit. Edhe aty është e përmbledhur domthonë gjithë filmografia e Bekimit, gjithë filmat e tij, gjithë posterat e tij, gjitha fotografitë gjatë xhirimeve, video që janë marrë copza për gjatë xhirimeve të filmave ekskluzive, ka shumë materiale ekskluzive. Kohëve të fundit, Valmir Tertini, regjisor, bashkë me skenaristin të nderuarin Fare Mosleu, janë në përgatitje të dokumentarit metrazhi gjatë për Bekim Fehmiu. Ata më kanë ftu që me qenë edhe unë pjesë e dokumentarit, domthonë pjesë e ekipit për realizimin e dokumentarit, jam bashkëpunëtor kryesor audioviziv. Edmondi Sufi ende vazhdon kërkimet rreth filmave të Bekim Fehmiut, derisa nuk i ka lënë anash edhe aktorët e tjerë.
Tashmë është koha për të ftuarin në studio, ku bëhet fjalë për shkollën ndërkombëtare QSI të Kosovës, ku do të flasim për ndarjen e disa bursave që kjo shkollë ka ndarë për nxënësit vendor. Me mua në studio është drejtori i kësaj shkolle Donald Hale. Welcome. Mirë se erdhe. Dhe Valmira Petrovci, e cila do të na ndihmojë me përkthimin. Do doja që t'ju pyes në fillim me njëherë për bursat. Çfarë janë këto bursa? You can translate. I would like to first talk about the scholarships. What kind of scholarships do we offer? Well, we're looking to add local students to our school. Up to now, we've been serving the expat community, and we think that we can grow our school by adding in some really bright Kosovar students to our mix, and so we're offering 20 scholarships to highly qualified local students. Ne zakonisht studentët e shkollës tonë kanë qenë përgjithsisht në staf ndërkombëtar, sepse jemi këtu me ftesë të ambasadës dhe zakonisht i shërbejmë studentëve të cilët janë ndërkombëtar. Mirë po, ne dëshirojmë që të arrisim shkollën tonë dhe në këtë mënyrë të ofrojmë bursa studentëve kosovar që ata të kenë mundësinë që ta përballojnë çmimin, edhe që të jetë më e lehtë edhe për ta të studiojnë në një shkollë amerikane të huaj, edhe që mund kualifikuar edhe për shkolla tjera nëse dëshirojnë të studiojnë jashtë vendit. Shkolla jonë do t'i ofrojë këto bursa për studentët kosovar edhe i kërkon nxënësit më të mirë, me thonë. Do me thonë është një farë konkursi që nuk pranohet gjithkush. Thjesht nëse fitohen bursat mund të jenë pjesë e shkollës. So it is only through scholarships you can get accepted in our school, or is there other ways to? No, absolutely. Our school is open to all. We were started to be a diplomatic school for the U.S. Community, but we accept all students. Po, çfarë, më fal, se thjesht për shikuesit më. Po, shkolla jonë është, siç e thënë edhe më herët, është zakonisht i ka shërbyer stafin ndërkombëtar, diplomatik, mirë po është e hapur për gjithë studentët që dëshirojnë edhe janë të interesuar për shkollën. Po, çfarë kushte duhet të plotësojnë këta studentë për të marrë pjesë në bursa, edhe është konkursi patjetër. Si do të jetë ai konkurs? What are the criteria and to get the scholarship, or how they should apply? The easiest way to reach out to their school is by email at admissions@kosovo.qsi.org. As far as qualifications, we're looking for a student who is strong academically, who is involved in extracurricular activities, a student that does well on our entrance exam. We use a diagnostic entrance exam called MAP. Atëherë, mënyra më e mirë për të qasur në këtë programin e bursave është që të kontaktoni përmes emailës tonë admissions, pranime, do me thonë. Është shumë e rëndësishme që bursa do t'jepen për studentët, edhe kjo do të bëhet përmes kualifikimit, që do me thonë kanë përparësi nxënësit që kanë nollat më të mira, ose që kanë kualifikime. Por mirë po, do të bëhet edhe një test diagnostik, që quhet MAP testing, testimi MAP. MAP, po. Edhe përmes tina do të përcaktohen ata të cilët kanë qenë më të suksesshëm. Do me thonë, definitivisht edhe numri është i limituar, sa? Po. So the number is limited, so it's 20 scholarships. Absolutely. Po. Cilat mosha të studentëve munden me apliku? So what kind of ages are the students that can apply for the scholarships? Well, our school has students aged 2 all the way through high school. For the scholarships, we're looking from first grade through high school, and we'd really like to see some middle school students come out. Atëherë shkolla jonë ka programin prej 2 vjeçar deri edhe duke përfshirë edhe shkollën e mesme. Mirë po bursat do të fillojnë të jepen prej klasës parë edhe shkollës mesme të ulët edhe gjithashtu edhe gjimnazit. Po, do me thonë, është numri i limituar gjithashtu edhe për fëmijët deri në nga klasa e parë deri sa i bie 8-ën, 9-ën. So the number of scholarships is limited from first to 8th graders, right? No, all the way through high school. Vetëm deri në shkollën e mesme. Okej, do doja pak që të ndalemi tek programi i shkollës. Si do të fokusohet programi i shkollës? Çka do të ketë, çfarë lëndësh, si është, do me thënë, çfarë kanë menduar?
So what basically is our school program and which subjects are we more focused? Apo shkenca që do të mësohen apo gjitha Or këto? what kind of sciences do we teach in our school? Sure. Well, it's an American styled curriculum, and we teach a general university prep curriculum. So across our organization, we have 100% university acceptance to some of the best universities in the world. We do not specialize in a special science or medical curriculum. Programi I shkollës tonë është sikurse programi I gjimnazit, edhe I cili forcon studentët që të jenë më të mirë për universitetet shkencore, të cilat studentët mund të aplikojnë. Të gjithë studentët nga shkollat e tona më mban botës janë të regjistruar në universitetet më të mira në botë. Edhe nuk ndodh që atë kurrikula e shkollës tonë mos pranohet ose mos të jetë mirë përfaqësuar në universitetet e tjera. Ajo që kam intereson është edhe gjuha, në të cilën do të mësohet. Do të jetë vetëm në gjuhën angleze apo do të ketë edhe diçka në gjuhën shqipe? So what I'm interested Po flas për vendorët në këtë rast. The language that it's going to be spoken during lessons and classes in our school. Well, as a primarily expat school, we teach only in English, and unless you are learning German and French in French class, we teach 100% in English, and we only speak English on campus. So it's very important to be academically fluent in English. Pra shkolla jon flet vetëm gjuhën angleze, përveç nëse je në klasën e gjuhës gjermane ose franceze, atë që ofrojnë kurset të gjuhës gjermane dhe franceze. Mirë po edhe në kampus të gjithë stafi flet edhe vetëm anglisht, edhe stafi edhe studentët, pra folet vetëm anglisht. Në përgjithësi këto shkollat private janë kështu që të flitet gjuha angleze, shumë gjë e mirë edhe e bukur edhe për të gjithë ne. Thank you for that. Basically, the private schools in Kosovo, they usually speak English, so it's a good thing to be teaching the English language, so thank you for that. Surely, thank you. Do doja të di pak për lokacionin e shkollës. Sa është e madhe, ku gjendet, gjitha këto kushte që do t'i ofrohen fëmijëve, prej sa deri në sa ora do të qëndrojnë aty, një përgjithësi. So I would like to ask you some questions about the location. Where is your school located? What is the schedule at your school? So for the next school year, we're moving to a new location. So we're moving from Arberia, we're moving to across the street from Grand Store in a large building that used to be the Hassan Nai School, and they're moving. Po. Ma herët kemi pas lokacioni shkollës tonë, ka qenë gjithë me ambasadën e Amerikës, aty në Arbëri. Mirë po tani kemi filluar të rritemi më shumë dhe e kemi marrë objektin e ish gjimnazit Hasanaj, që është përballë Grand Storës. Po. A ka të interesuar që tani, sepse e dim që fëmijët pak na kanë mbetur anash shkaku I pandemisë edhe këtyre gjanave, si keni menaxhu pranimin e fëmijëve, meqense ka pasur pak vështirësi. E kanë mbetur në gjysmë disa që kanë qenë ndoshta nga shkollat fillore të publike, duan të vinë ndoshta në shkollë, por që ka pak ngjecje në mësime. So did we have Sa do të kenë përparësi, m'fal? Did we have any difficulties during this pandemic to accept new students or teach new students? Well, we're a large organization. We have 38 schools in 31 countries. So very early on, we got to watch our schools in China go through the COVID crisis. And so we were able to learn very quickly from them. So the day after we were shut down, we opened electronically the following day. Po. Për shkak se shkolla jonë operon në 31 shtetet ndryshme me 38 shkolla, ishte më e lehtë për neve që ne të ballafaqohemi me regjistrimet ose me pranimet ose me mësimin në distancë, për arsye se shkolla jonë në Kinë, shkollat tona në Kinë, na kanë pas më përpara këtë farqasje, edhe ne jemi vetëm se kemi marrë të gatshme edhe vetëm I kemi trajtuar atë si kanë menaxhuar edhe shkolla tjera QSI-s. Na përshkruaj pak se si ishte kjo koha e pandemisë, si keni funksionuar, keni pasur sukses me studentët, sidomos në Kinë, meqense e përmendëm. How did you function during this period of time with distance learning? How did you manage it? Was it a good organization?
Sure. We use some of the platforms that we already had in place. So at school, we use Microsoft Teams. We use a program called Schoology and a program called Edmodo. And we use these platforms to extend what we do in school electronically. So every day, myself, my wife who teaches, and my 9-year-old sit at the table and sign in to Microsoft Teams with our headsets, and we learn and we teach. Yeah. Ishte shumë e menaxhueshme në mënyrë shumë të mirë, sepse ne kemi disa lloje programeve me të cilat ne zhvillojmë mësimin në distancë. Disa nga ato janë Microsoft Teams dhe disa programe tjera që e bën më të mundshme dhe më mirë qasjen e mësimeve në distancë. Çdo mëngjes po thotë unë gruaja ime dhe djali im vendosim në tavolinë, e vendosim ndëgjuesit edhe ne vazhdojmë me bisedona për mësimet ose djali këtina i merr mësimet nga mësuesit tjerë. Po, diçka që do doja të ndalem është, po flas për nënat që ndoshta i kanë fëmijët nga klasa e parë, edhe ju intereson se si do të jetë edhe është i përfshirë edhe ushqimi e gjitha këto në shkollë, sepse besoj do të jetë një gjatë gjithë ditës fëmia në shkollë. She's more interested to know, for example, for the parents that will bring our children to the first grade, how it's going to function, the teachers, the food, the lunch, every day, because we're supposing that they will stay during the whole day at school. Ose do të jenë me lunch boxes. Or they can bring lunch boxes with them, or do we have a lunch program? Sure. It runs very much like a regular American school, so we start the school day around 8 a.m. and we teach till around 3. We have an after-school program. There is a lunch program. We have a private chef who makes excellent cuisine, maybe about half American and half beautiful Albanian food. That's very important. Pra shkolla jonë udhëheqës si një shkollë normale amerikane, e kemi orarin prej orës 8 deri në ora 3, pastaj kemi edhe programe mbas shkollore, ndërsa programi drekës ofrohet nga një kuzhinier i kontraktuar, i cili përgatit ushqime shumë të shijshme me specialitete edhe internacionale, po edhe pak lokale që më mësua edhe këta amerikanë që me provu ushqime tradicionale shqiptare. Sepse më falë ndoshta për pyetjen, por ne shqiptarët, nanat shqiptare jemi më shumë te ushqimi se sa nga njerëz që koncentrohemi në shkollë. Albanian mothers are more interested in providing good lunch and good food for the children. That's why I asked for that. Thank you for being here. Faleminderit shumë për këto informacione. Vërtet shpresoj të keni sukses, që nga një shkollë e mrekullueshme. Mua më pasionoi sepse jam nana një djali dhe kisha pas qef me sjell në shkollën e juaj. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë. Thank you. Faleminderit shumë. Atëherë shikues të dashur, ishte një bisedë shumë simpatike me drejtorin e shkollës ndërkombëtare QSI të Kosovës Donald Hale dhe përkthyesja Valmira Petrovci, ku besoj u kuptuam edhe u shpjeguam mjaft mirë për të gjitha këto mundësi që i ofron kjo shkollë. Do të shkëputemi për pak dhe kthehemi me një në studio. Pasta P&K. Nga lënda e parë, miell durum, prodhohet brumë me të gjitha parametrat prodhuese. Lagështi, proteina dhe aciditet që përcaktojnë cilësinë e lartë të produktit. Prodhimi dhe paketimi bëhet në makineritë e teknologjisë së fundit italiane, të cilat ofrojnë cilësi të lartë. Pastat prodhohen në 3 linja: makarona, shpageta dhe fide. Paketimi bëhet në pesha 500 gram në forma të ndryshme, duke plotësuar kërkesat e tregut dhe shijet e konsumatorit. Pasta P&K, cilësi italiane. Ja, po vjen fuqia e fundit për një tualet të pastër dhe me shkëlqim. Por ekziston një mënyrë Bref. Bref Color Active Plus. Me shkëlqim shtesë, plus 50% më shumë shkëlqim. Bref Color Active Plus i ri. Fluturo. Krejt me gjelbër të hiesho. Na dhuron ngrohtësi ashtu që është din vetëm ti. Paketimi i ri e Mona Blend. Çaj më i mirë në vend.
kulturë thelbësore e të ushqyerit shëndetshëm. Vaj ulliri Dhërmiu, vaj ekstra i virgjër, prodhuar nga ullinjë të freskët. Vaj ulliri, vaj për zirë dhe vaj për sallat. Sillni shije pjotës tuaj të gatimit. Dhërmiu. Happy Week në Komodita Home. Tigan Grilli Riviera, 16 euro. Tav naturalmente, 10 euro. Peshqir në ngjyra e dizajne të ndryshme nga 8 më 4 euro. Komodita Home. Ndjehu komod. Jemi kthyer me një lajm të mirë për Suharekën, për komunën e Suharekës, e cila së shpejti do të na bëhet me teatr. Tashmë të gjitha organizimet kulturore dhe artistike, ata do të kenë mundësi që t'i kryejnë në hapësirën e cila do të krijohet në këtë qytet. Për më shumë detaje do doja që të lidhemi direkt me regjisorin Astrid Bytyqi, që besoj që e kemi tashmë në linje. Përshëndetje. Përshëndetje. Si keni kaluar këto kohë së pari, po të pyes? Si gjithë tjerët, karantinë, me disa aktivitete, cilat e kemi marrë këtu në komunën tonë, duke ndihmuar njerëzve që kanë pas nevojë. Që sa kohë, Astrid, jeni duke bërë trysni që të krijoni teatr në vendin tuaj? Ka zgjatur shumë derisa është vendosur? Më lejo fillimisht që të gjithë besimtarëve musliman të uroj festën e Fitër Bajramit. Kështu që sa i përket kërkesës tonë, kërkesa jonë për themelimin e teatrit ka qenë prej vitit 2017. Mirë po nuk kemi gjetë përkrahje deri në këtë vit në muajin mars. Kërkesa fundit ka qenë këtë vit në muajin mars, kur është marrë parasysh nga kryetari i komunës, dhe është procedu për në asamblejë komunale. Mbledhja ka pas më majt me 27 mars të këtij viti, mirë po për shkak të pandemisë nuk është mbajt mbledhja, e u shtyp deri në datën 20 të këtij muaji. Kështu që në datën 20 asambleja komunale me një 20 vota për e një 4 vota abstenim është votuar iniciativa jone për themelimin e teatrit të qytetit profesionist Suharekës. Po, do me thënë, a keni pasur zgjidhje ndoshta problem për të zgjidhur në fakt se si do duket teatri? Po, momenti që ka filluar ndërtimi i teatrit të ri në komunën tonë, na kemi filluar me kërkesën tonë për themelim teatrit. Tash faza parë e teatrit vetëm ka përfundu, jemi në fazën e dytë, po për shkak të pandemisë ajo ka qenë pak është zvarrit puna të cilën janë kënë duke e punu. Po shpresojmë që shumë shpejt do të përfundon, se kemi një sallë shumë të mirë, një teatr shumë të mirë, i cili na plotson kushtet në përpikëri ato që kemi nevojat tona. Po, sa metra katror ose si do të duket teatri, e keni menduar? Ne nuk e kemi menduar, e ka mendu këtë sa në komuna e Suharekës dhe bashku me Ministrinë e Kulturës. Mirë po është një teatr me metra katror nuk e di, nuk kam njohuri. Mirë po është një sallë që i plotson gjitha kushtet sa i përket çështjes teatrit. Po, thjesht mendova se mos keni bërë përzgjedhjen se cili teatr, se si do duket, apo ka pasur projekte të ndryshme që pastaj e zgjedh se si do dojnë të duket teatri. Pak e rëndësishme kjo, me rëndësi që do të bëhet më në fund. E keni menduar se a keni mjaftueshëm në fakt trup të teatrit? Trup teatral? Po, përderisa na e kemi kuptuar dhe e kemi bërë evidentimin e gjithë aktorëve, skenografëve, dhe atëherë kemi filluar me marrë iniciativë për të themelim teatrit. Se nëse ne nuk i kishim pas trupën e aktorëve e ato që ka duhet për teatr, nashta nuk ishte qenë edhe arsyeshme kërkesa jonë për themelim teatrit. Kështu që ne mbi 30 jemi që mirëmi me art, kemi regjisor, kemi skenograf, kostumograf, aktor, gjitha që i duhen një teatri profesionist jonë në komunën tonë. Atë pse mos ta kemi rëna një shtëpi tonë në komunë të punojmë e të kultivojmë art e të vinë qytetarë tonë, se asnjëherë nuk ka mungu publiku në sallën e vjetër të teatrit qytetit tonë.
Për mendimin tim e keni lënë edhe shumë vonë, shqyqyr që po bëhet sa më shpejt me qenë se ka dhe shumë artistë suareka. Jo është shumë vonë, po ma mirë vonë se kur. Ma mirë vonë se kur, pa tjetër. Dhe doja pak të ndalem edhe për fund se si e kanë pritur qytetarët e komunës të Suharekës këtë lajmë. Po më thonë drejten, në momenti që kemi kuptu se do të hynë si pikë e rani ditës për votim themelimi të teatrit qytetit, ne si komunitet artistik kemi pasë, thojza me thonë pak si frikë me publiku si lajmë, se pasi disa herë kemi tentu dhe ka dështu, atëherë kishëm frikë mësë po dështojmë edhe kësaj radhe. Ne si komunitet artistik atë ditë kemi qenë të gjithë para salës të asamblesë komunale, e kështu që edhe si qytetar kemi marrë shumë urime, shumë lavdata për këtë themelim të teatrit. Besoj që ata kanë mirë pritë se i ka mungu Suharekës, edhe pse ne me aktivitete nuk kemi ndalë, kemi pas aktivitete në vende të ndryshme, se kemi amfiteatrin e sallën e kulturës, këtu që e kemi pas, tash e kemi edhe qendrën rinore, kemi edhe një sallë improvizuese në fshatin Mushtisht, kur ne do të punojmë derisa të përfundon teatri në përpirkrim. Po, besoj keni shumë projekte të cilat mezi prisni të shfaqni si premier në këtë teatr. Po na edhe ashtu, unë si regjisor të gjitha shfaqjet që i kom pas në Prishtinë, teatrin kombëtar, unë i kom adaptuar dhe i kom shfaqe edhe në Suharekë. Vetëm për të mirën e publikut tonë që nuk na mungon asnjëherë. Kështu që çdo punë që e kom bërë në Prishtinë, unë e kom pru edhe në Suharekë. Edhe tash të shkaku i kësaj pandemie kemi pas kohë sado që ka qenë nashta e vështirë, mirë po pak edhe na kanal me punua më shumë me marrë me veta. Kemi analizu veprat ndryshme, kështu që mi po presim me na vëshel dyrt e me fillu punën me ato që na jemi përgatitur. Po, Astrid, do doja që të pyes me qenë se je dhe regjisor dhe neve pak na intereson se çfarë do të ketë të reja rreth projekteve të tua, ke menduar diçka të re që nuk është para as tek ne as tek qytetarët e Suharekës? Po në vitin e kaluar kam kry masterin në regji teatr, kam pas shfaqjen në teatri kombëtar, Karrikat. Ka qenë mirë, po nuk mujta me bo shumë reprizë se ndohen të në këto gjanat. Dhe kështu që tash kom analizu një vepër, po përres shumë shpejt me fillu mirë, po së përvoj publiku se është vepër shqiptare, është dramaturg shqiptar, nuk i kemi përfundua la bisedimet me to që veç i kemi pak si diskutim. Kështu që presim të ardhmen që të fillojmë shumë shpejt kësaj radhe të ta punojmë një vepër shqiptare. Po, Astrid, sa ke vështirë si regjisor që të gjesh ndoshta edhe aktorët që përshtaten ty, sa je bashkëpunus me ta? Problemi ynë është përkrahja financiare që po na mungon, se për kjo pjesa tjetër për aktor kemi shoqëri, kemi ato që na filloj unë me analizu veprën edhe i shoh personazhet edhe mendoj se kush ma lun ma mirë këtë rol, atëherë i kam gjithë shokë dhe bisedoj, i thras telefon, dalëm, diskutojmë për temën, për idejen, çka ka me bo, kështu që se kemi problem. Këtë neve çka na mungon si komunitet artistik është përkrahja financiare. E si ja keni dalë deri tani pa përkrahje financiare? Pa i kështu. Si të gjithë thuaj? Në fillim për diplom të bachelorit, më ka ndihmu kryetari i komunës, Valimo Arremaj, edhe këto tjerat me vetë financim. Familja, shoqënia, aktorët, kështu. Besoj që do të ketë ndoshta edhe ndonjë ndihmë financiare kur të hapet edhe teatri edhe që të shfaqen të jetë i pasur me shfaqje të shumta për të gjithë qytetarët. Edhe për fund pak më interesoj se si do të duket teatri, a do të ketë ndoshta ndonjë pjesë ku njerëzit mund të relaksohen, të pinë ndonjë kafe, a do të ketë atrakcion tjetër apo thjesht do të vinë vetëm për shfaqje? Jo, teatri do të ketë shumë edhe do një park apo diçka ku munden njerëzit me i tërhek edhe ma shumë ardhja. Teatri do të objekti në tërësi do ta ketë edhe teatri, do ta ketë edhe sallën e filmit,
do t'i ketë edhe sallat për konferenca për gjitha, edhe oborri ka hapësirë shumë, parkingun e ka në podrumin e tij, kështu që gjitha i plotësojmë kushtet, është një projekt shumë i mirë. Le të shpresojmë që të realizohet sa më shpejt dhe të përfundoj. Më fal edhe një herë përfund, në cilën kohë është thënë se do të përfundoj tamam apo do të zgjas, ndoshta një vjet apo? Po për shkak të kësaj pandemie dhe për shkak të politikës qeverisë që ka ndodhur në vendin ton, tash nuk po dihet kur do të përfundon, se kanë ndodhur disa gjëra që nuk i kanë paraparë, ndoshta kanë pas edhe këta punë kryesi, ka pas probleme me financim, që kam dëgjuar prej kryetarit që nuk i kanë shut hollat apo ku di unë ato rregullat që shikon ata. Mirë po shpresojmë që vitin 2020 përfundojmë me gjitha. Po, besoj faza e parë siç the edhe ti ka përfunduar me sukses, kështu që le të shpresojmë që edhe e dyta të jetë mirë. Punimet e vrashtave që kanë përfunduar, tash i mbetet rregullimi i brendshëm. Shpresojmë që sa më shpejt ta preni shiritin e këtij teatri edhe të ketë atraksione dhe një zhvillim shumë të mirë për komunën e Suarekës, ku besoj do të kaloni shumë kohë aty. Po shpresojmë edhe na edhe menzi po e presim atë ditë që na të hypin ato drasat e teatrit, dhe të fillojmë punën, ta bëjnë ato më të mirën për qytetarët tanë. Po, është një ndjenjë shumë e papërshkrueshme, besoj. Besoj po. Shumë është e papërshkrueshme. Se me të thënë drejtën kemi mes shumë keq. Në atë kuptimin që po duhet gjithmonë momenti që po mendon me inskenu diçka një vepër apo një diçka me punue, gjithmonë ajo po të rrinë në krye që ku do ta jap, ku do ta gjej vendin, ku do të jap këto. Pastaj edhe provat e kanë atë të vetën, ku ti mbajnë provat. Megjithato si mi ndal asnjëherë, se unë punoj edhe me tri, kom dikun për 43 që punoj çdo vikend me ta, ku mbajt prova në amfiteatrin e gjimnazit, aktivitetet asnjëherë nuk kanë dalur në komunën tonë, mirë po na ka vështirësuar punën. Po edhe një detaj tjetër, se gjithmonë në fund muhabeti thonë është e dera, do të ketë fëmijë të cilët do të angazhohen në klasat aktrimit ku të ketë shfaqje teatrale pastaj edhe prej tyre apo diçka tillë? Po për atë se apo do të jetë vetëm për të rritur. Prandaj edhe më ra ndërmend pyetja. Po unë qysh tash ka diku që 10 vite unë punoj edhe me fëmijë, para se me qenë në Akademi të Artëm, unë kom pas një shoqat të cilën ju marrë me aktivitetet kulturore në Suarek. Jemi marrë me ditën ndërkombëtare kundër dukurive negative, dohonit e drogës e gjitha këto i kom marrë në Suarek. Në momentin që i marrë në Akademi të Artëm, atëherë vetëm kom fillu i përkushtua artit, përgjithësi teatrit, se kom përfundu për regji teatrit. E kom grupin e trive, që janë pak më të rritur në moshën 15 përpjet, dhe kam fëmijën prej moshës klasës parë, edhe deri në klasën e 6. I kam 20 fëmijë që moshë është ulët, e këta tjerë që mbi 40. Po, besoj janë fëmijë talentum, apo? Po shumë talentum, kemi pas një audicion, cilën e kemi njoftu, e kemi faqen e teatrit, cili thirret Teatri Ëndrav në Suarek, e quajmë Teatri Ëndrav, dhe shpresojmë ta bëjmë profesionistë shumë shpejt, pas themelimit të teatrit, edhe kemi pas shumë fëmijë, kemi pas saqë u ndishëm shumë keq nëse do e largonim në njërin i cili kishte më pak talent, mirë po me gjithatë nuk i kemi larguar deri kur e kanë kuptuar ata vetë që nuk kanë mujt me vazhdu me. Mirë po ka shumë fëmijë që janë talentuar, më i sinqert se fëmia askush nuk është, kështu që ata e thonë më të mirën në skemë. Po. Gjithsesi ndoshta në fillim mund të jenë në dobët, por që mësohen shumë lehtë dhe e heqin atë frikën ndoshta që dikush mund ta ketë në audicione. Po gjithë këtë punë që kemi bërë që disa vite i kom bashkëpunëtor të cilët punojnë me ta, është aktori Butrin Tlumi dhe Borhan Sejdiu, cilët i kemi bërë këto në mënyrë vullnetare. Kemi shkuar nëpër shkollat fillore, të mesme, i kemi gjetë ata që kanë pas dëshirë më marrë me artë, i kemi afruar, edhe pse disa i kemi pas afër që nuk kanë qenë fort talentuar këta të rritunit, mirë po gjithmonë kena menuar në atë anën pozitive që edhe nëse ky nuk e vazhdon me artë më marrë, atëherë na do të bëjna publik më shumë, se ky nesër mas nesër e merr motrën e vet, vllaun dhe e din çka është shfaqja, vjen me na pa, kemi punuar në këtë kuptim që me bë publik sa më shumë për teatrin.
pa tjetër, për të ngritur edhe vetdia e qytetarëve për të parë një shfaqje. Astrid, unë të përgëzoj shumë për gjithë këtë vullnet të mirë që ke marrë përsipër edhe në kushte të vështira. Le të shpresojmë që sa më shpejt finalizohet çdo gjë dhe teatri të jetë shumë profesional edhe të jetë në duart tuaja. Faleminderit shumë juve për hapësirën edhe për kujdesin që po na rrini afër për që ne ti shpalosim ato të mirat edhe apo pak ato të këqijat që neve po na mundojnë. Patjetër shpresojmë që shpejt do të vijmë edhe të xhirojmë ndonjë pjesë teatrale atje. Do ta keni ftesën parë, kështu që faleminderit. Respekt për juve. Faleminderit, respekte gjithashtu. Shikues të dashur, ishte regjisorja Astrid Bytyqin nga Suhareka, ku kemi parë kështu që janë duke punuar rreth projektit të tyre që tashmë do të bëhen shumë shpejt edhe me teatr. Le të shpresojmë që të gjitha komunat e Kosovës të pasurohen me teatre, me shumë çka tjetër ku njerëzit mund të argëtohen edhe të gjejnë veten kudo që ata i përkasin. Erdhi fundi edhe emisionit për sot, ne do të shihemi përsëri nesër në të njëjtën kohë. Pra deri atëherë, miru takofshim.